Grupin e lojtarëve është bashkuar edhe Bruno Telushi. Me humbjen e Kuksit këtë fundjavë ndaj Flamurtarit, skuadra e Partizanit tani është afruar më shumë titullit kampion, pasi diferenca me vendin e dytë është 12 pikë. Situata është mjaft e mirë në kampin e Kuq dhe në stërvitjen e SHN-s. Yasir Hasani mori çmimin e futbollistit më të mirë të muajit mars, anketë e cila u dha nga shoqata Sporti na Bashkon në bashkëpunim me RTS Sport. Me njëherë pas marrjes së çmimit, 23 vjeçari është bashkuar me skuadrën. Lojtarët dhe stafi teknik nuk uruan vetëm Hasanin për çmimin e fituar, por edhe mbrojtësin Hektori Drizaj, i cili këtë të hënë festoi 30 vjetorin e lindjes. Më tej ekipi ka vijuar përgatitjet normalisht, fillimisht me disa xhirovrap e më pas kanë kryer pasime të shkurtra me njëri tjetrin, të ndarë në tre grupe. Në stërvitjen e sotme futbollisti i vetëm që mungonte ishte Labinoti.